Viti 2022 shënoi reduktim të popullsisë mbi 31.8 mijë persona, ku në disa qarqe rënja ishte gati 3 herë më tepër se mesatarja kombëtare. Përveç Tiranës, popullsia të gjitha qarqeve ishte me rënje, por në Gjirokastër, Berat, Dibër dhe Lesh, reduktimi ishte edhe më i fortë se në të tjerat. Të dhënat e Instat, që marrin në konsiderat llogaritjen vjetore të popullsisë, tregojnë se popullsia në Gjirokastër pati rënjen më të fortë vjetore me 3.5%. Ky qarq ka treguesi demografik më të përkeqësuar në vend për shkak të plakjes së popullsisë, largimet masive dhe rënja e lindjeve, po e çon Gjirokastrën drejt minimizimit, edhe pse është një nga destinacionet më të preferuara për turizëm. Berati renditet i dyti, me tkurjen më të fortë vjetore të popullsisë, me rreth 3.1%. Popullsia e këtij qarku u reduktua mbi 3600 persona brenda një viti. Dekadën e fundit, Berati po poson një tranzicion demografik më të fortë krahasimisht me qarqet e tjera. Këto zhvillime po reflektojnë në reduktim të fortë të popullsisë, që gjithashtu po ul normën e lindjeve. Pas Beratit, rënien e popullsisë më të lartë e shënon Dibra me 2.9%, edhe pse qarku u lidh me kryeqytetin nëpërmjet rrugës së re që shkurtoi distancën, sërish zona po braktiset. Pas Dibrës, normë të lartë rënies së popullsisë e shënoi Lezhë me 2.6% brenda një viti. Ky qark ka një turizëm bregdetar që po zhvillohet fort vitet e fundit, por u pakësua me 3100 banor vitin e kaluar, teksa bizneset janë emergjencë për punonjës. Gjithashtu rënje të popullsisë, më shumë se mesatarja kombëtare, shënuan qarqet e Elbasanit, Fierit dhe Korça. Matjet e tërthorta të Instatit tregojnë se janë larguar nga vendi gjatë dekadës së fundit 230.000 deri në 600.000 persona.